Zoti Arifaj, si u zhdukur takimi sotëm në Bruxelles? Çfarë ka prodhuar ai sipas jush? Kur filloi dita, pasi që pam që kishte jo vetëm një përkushtim të BE-s, po aja që është më rëndësishme për neve, pam edhe një përkushtim të SBA-s, këtë herë ishte prezente dhe i dërguar i posaçëm Escobar. Kjo dha një shpresë se sot, ndoshta nesër, mesat e palët do të arrini një marveshje konkretje, ndoshta dhe disa marveshje në fakt konkrete, jo vetëm për çështjen e targave apo të reciprocitetit në përgjithësi, po dhe ndonjë një marveshje tjetër, edhe duke i hapur rrugë pastaj vazhdimit të dialogut për temat që janë për të rëndësishme për Kosovën, siç është njohja reciproke me Serbinë. Megjithatë, në fund ditës doli që palët nuk kanë arritur të gjejnë një marrëveshje as për çështjet si ajo e targave, e reciprocitetit, që është për keqardhjen në fakt, edhe na mbetet të shpresojmë pra në takimin e ardhshëm që e përmendi zoti Borrell, që të gjendet një vullnet politik të gjitha palët, që të ecet përpara po përsëri, jo vetëm për temat minore, çfarë është reciprociteti apo diçka ngjeshme, po për të i kapur rrugë temës kryesore që është njohja reciproke, si që e me dhe një. Zoti Zeka, si pas jush? Shiko, si pas meje, para 3-4 ditëve, kur kemi debatu në për studio televizive në Kosovë, se çka pritet nga ky takim, unë e kam thënë decidivisht se unë nuk pres asgjë, nuk do të ndodhë asgjë, dhe s'ka për të ndodhur asgjë, sepse duhet të jesh shumë idiot, shumë naiv, të mendosh që do të jesh lider ballkanik në Bruxelles për të vetmin qëllim, për të mbuluar 1 milion probleme të brendshme Albin Kurti në Kosovë e Aleksandar Vučić-i në Beograd. Nuk është budalla e as ignorant Borrelli me Lajça, sepse kanë informacione super të sakta, që tensionet e krijuara në veriun e Kosovës janë të koordinuara mes Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić-it, vetëm për të mbuluar problemet të rënda ekonomike, kolapsin total ekonomik në cilin e ka zhytur ekonominë e vendit kryeministri aktual Albin Kurti, i cili nuk e ka haberin se çfarë është ekonomia e tregut. Po thëmë kështu, si pas jush, zoti Zeka, përse ka marë përsi për bashkimi Europian për kaq vite me radhë në ndërmjetësimin e këti dialogu? Sepse birokratët e Bruxellit kanë kriju një fond prej milionave që duhet të hargjojnë, dhe ne që dim se që kanë të proceset e dialogut në konfliktet të ndryshme, qoftë për qështjen kurde, qoftë konflikti palestinez-izraelit, ekzistojnë fonde, ekzistojnë diplomat të angazhuar në këtë pikë, dhe nuk mund të presim diçka më mirë në dialog, kur në kryt politikës tjashtme ka ardhë një njëri i cili ka qenë njëri u ma antipavarësis të Kosovës, që është zoti Borrell, dhe zoti Lajçak i cili po ashtu ka qenë lëbusi më i madhë kundër shpalljes pavarësis të Kosovës. Të herë ndoshta prania ose kontributi shteteve të bashkurat e Amerikës, ndonëse nuk kanë qenë në takim, është më i madhë pak në këshu shpreur, si shta dhe zoti Arifaj që përmëndi praninë Amerikane. Pra në qëse nuk është Borrell, si shkoni ju, po prania e Amerikanve atëherë? Shikoni, pa ndërhyrje në Amerikanve, ne gjithë dimë se nuk ka dialog. Pa angazhimin e Amerikanve, nuk do të keshim marveshjen e Rambujes. Janë angazhuar edhe më shumë këtë herë. Janë angazhuar, dini pse? Sepse takimi i sotëm nuk ka patur asë një qëllim tjetër, për pos dërgimit mesajit për Albin Kurtin, që të mos provokoj për mes deklaratave të goj policinë speciale në veriun e Kosovës, dhe Vučićit decidivisht i ka thënë sekretari i NATO-s, Jens Stoltenberg,
që ne mund të vendosim kufirin 20 km brenda teritorit të Serbisë. Dhe këteja kanë transmitu edhe Amerikanët dhe Zoti Escobar, i cili është një diplomat bundugjer, i cili nuk ka kohë me dëgju asport të vuqicit, asport të retoriken e shterë të kryeministrit. Ky takim për asnjë qëllim tjetër dhe që ta kuptoni ju, është një gjendje e luftës që po e krijon edhe Albin Kurti edhe Vučićin në veriun e Kosovës. Po, kjo është vërtet, ne i kemi informacionet. Po, dalimi pak të kjo, me që dhe Zoti Zeka e hapit qik mëtej debatin përveç marveshjes së sot me Zoti Arifaj, përsa i përket gjendjes në veriun e Kosovës, a i thot që është një përgjegjësi e të dyve, ajo se çfarë ndodh në Kosovë. Ju si mendoni? Është e vërtetë që është përgjegjësi të dyve dhe të dyja palë duhet të kujdesen që të mos eskaloj situata atje. Për fat keq, siç e tha edhe Emila Imi, ti drejtohem këtu pasi një femi që moti, të dyja palë duken sikur kanë interes të mbajnë situatën në veri të tensionuar për qëllimet të tyre politike. Mesazhi i qartë ka qenë pra i NATO-s, po dhe i partnerve tjerë që nuk guxon të ketë eskalim në pjesën veriore të Kosovës. As Shqipëria nuk e dëshiron, as nuk e toleron, sidomos në një kohë kur është duke u marrë me Ukrainën, me Kinën, Tajvanin edhe me as shumë tema tjera. Si duket, palët nuk janë të vetëdijshme se sa lehtë mund të eskaloj së pari situata në veri, edhe sa i madh mund të jetë ai eskalim në pjesën veriore të Kosovës. Prandaj, mesazhet kanë qenë aq eksplicite, aq të qarta që duhet të evitohet çdo eskalim. Në fakt, mesazhet kanë qenë që duhet të evitohet çdo tubim i njerëzve në pjesën veriore të Kosovës nga data 1 shtatore tutje, pra që ti ke çfarë do mundësie për... Dakor, ju thoni që është përgjegjësi e të dyve, por kam një pyetje. A duhet ketë reciprocitet mes Kosovës dhe Serbisë? E marrim këtë spari dhe pastaj diskutojmë se si e ka, se çfarë ka vendosur, se ju thoni që është përgjegjësi e tij. Atëherë a duhet ketë reciprocitet pikë spari? Të drejtën e Kosovës për reciprocitet nuk e ka mohuar askush. E kanë thënë tash fundit ishin edhe vetë përfaqësues amerikanë. Po pra, këtë është përpjekur të bëjë dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Apo jo? Po pra, askush nuk po e mohon të drejtën e Kosovës për reciprocitet. Por kjo nuk e paskuj të drejt për të tensionuar situatën dhe për të nxitur tensione eskalim të dhunës në pjesën. Përse tensionoi Zoti Kurti? Po kërkon që të zbatohet një masë e tillë. Por e pam edhe herën e kaluar edhe intervenimin e palës amerikane që të shtyhet, sepse e pam që kishim një pjesë të qytetarëve që jetojnë në pjesën veriore të Kosovës që e refuzonin një masë të tillë, dhe ishin të gatshëm jo vetëm të bllokojnë rrugët, por ndoshta edhe të eskalojnë situatën me tutje. Pra, të kesh drejt nuk do të thotë që mund edhe ta ndezësh Kosovën, vetëm se ke drejt politikisht. Pra, dialogu kërkon maturi, kërkon gjakstoci, edhe kërkon vizion se si të arrijet atje ku dëshirojmë ne, e jo që ta tensionim situatën, e sidomos jo që Kosova të duket fajtore në sytë e bashkisë ndërkombëtare për çfarë do eskalimi në pjesën veriore të Kosovës. Pra, pa përkrahje, ka mirë kuptim për Kosovën, por që të bëhet në një mënyrë paqësore. Po, Zoti Zega, ka një mënyrë si mund të bëhet kjo në mënyrë paqësore? Si mund të bëhet të merret një vendim ku Kosova dhe Serbia ta pranojnë dhe mos ketë tensione, pasi ju kritikoni Zotin Kurti? Atëherë si mund të bëhet? Cila është kjo mënyra e duhur? Dëgjoni, unë nuk e kritikoj Zotin Kurti, por ne kemi pas probleme dhe në të kaluarën me... Po tha që është përgjegjësi e tij, është përgjegjësi e tij për tensionet në veri. A ti dhe Zotit Vučić, po. Tash do dalë, se kam kritika dhe shumë të mëdhaja. Po, dakord, e di këtë pjesë, prandaj më thoni... Të kundër të. Dëgjo, ne kemi një klasë politike në Shqipëri dhe në Kosovë, e cila 97-98% është komplet idiote në raport me kuptimin e retorikës të diplomacisë përëndimore ndërkomtare. Se kuptojnë fare, hiqë, atje e ke një e deramë,
i cili e ka mësuar ritmin, melodinë, në retorikën se si funksionojnë ndërkombëtarët, ndërsa në Kosovë pas Ibrahim Rugovës, i vetmi lider politik që unë kam qenë kundërshtari ti i madh, Ardioni Edin, i presidentit Thaçit, politikën e brendshme, por i vetmi lider politik i cili i ka kuptuar matematikat e funksionimit të mënyrës se si funksionon politika ndërkombëtare ka qenë zoti Hashim Thaçi. Ky tash Albin Kurti ju that e a ka të drejtë Kosova për reciprocitet. Oh. Ja po e baj një pyetje retorike. A kishte të drejtë Kosova me pas flamurin e vet në takimin protokollar me sekretarin e NATO-s? Pse ky Albin Kurti shkelmonte me kam të parë dhe kam të mrama kur Hashim Thaçi takohej me sekretarin e NATO-s dhe nuk vendosej flamuri shtetëror i Kosovës, ndërsa dje pranoi që të futej në takim pa flamurin e Kosovës? Vučići e kishte flamurin e Kosovës. Tani lind pyetja, kemi ne apo s'kemi të drejtë? Kemi të drejtë. A kemi ne të drejtë si komb shqiptar në Ballkan që të jetojmë të gjithë në një shtet? Kemi të drejtë. A është e mundur të jetojmë në një shtet? Nuk është e mundur. Pse nuk është e mundur? Sepse sa është e mundur, pikë, mbaroi muhabeti. Tani Albin Kurti, Albin herëtirët në këtë të drejtën poetike, poetike, jo historike, sepse politike në jashtë me ndërton bi bazën e poezive, të rimes, a kisha unë të drejtë martohesha me princeshën suedeze e jo me grunë time aktuale, sigurisht që kisha drejtë, po për të martu me te do duhe që dhe ajo të kishte drejtë edhe dashurime u martu me mu. Albini e ka largu komplet dialogun nga shinat normal, nga autostrada normale e një dialogu, sepse ky njeri nuk e kupton një diçka. Ne jemi duke bërë dialog me Bruxellin dhe me Washingtonin. Ne nuk jemi duke bërë dialog me Vučićin. Ky njeri nuk e kupton një diçka që ja ka thonë sekretari NATO-s në sy. Ne mund ta stopojmë Serbinë, jo ti. Ne mund ta stopojmë Rusin, zbashku me Amerikanë, jo Albin Kurti. Prandaj mbi bazën e kësaj. Po ka dhe një argument tjetër, zoti Zeka, që Albin Kurti me politikat e tij dhe me qëndrimet e tij nuk po i nënshtrohet Serbisë ndryshe nga paraardhësit e tij. Po mundohet të mos lëshoj pe, të mos lëshoj pe. Ja, dhe t'ja kthejmë të njëjtën monedh Serbisë është një tjetër argument. Ja këtu kalum të poezit, të vargu poetik, a vërtan, këtu kalum të ata këshiltar të ti... Përse varg poetik? Marveshjen për energjin elektrike, pavarësisht se nuk ka filluar të zbatohet në veritë Kosovës, në katër komunat që nuk paguanin energji elektrike që për vitin 1999, a e vuri në zbatohet, le temi e jetësoj, pritet për të zbatuar. Jo. Ky marrëveshjet, Ardioni dhe në më mirë... Po, dhe zoti Sufaj, nëse... Zoti Arifa, nëse mund... Jo. Ky marrëveshjet të nënshkruara... A u arrit një marrëveshje? Zoti Zeka, a u arrit një marrëveshje për energjinë elektrike? Ajo, dhe gjo... O, kjo është hipokrit, a di ku e kemi një defekte dashur. Dakor, e kuptova për zotin mendimin tuaj, po a u arrit një marveshje, po pyes, a u arrit një marveshje për energjin elektrike që të paguajnë qytetarët që janë atje, që s'kan paguar që për vitin 1999? Jo. Po, zotin Arifa, është arritur një marveshje, apo jo? Nuk ka... Vetëm pak, ta përcoj ndështa... Po, mund të përqartësoni, po. Ajo puna e poezisë, poetikës që po e thot Milajmi, është ajo që e thot ju nuk po i nënshtrohet Serbisë. Dialogu asë njëherë nuk ka qenë për ta detyruar Kosovën që ti nënshtrohet Serbisë, dhe asë njëherë nuk ka pas nënshtrim të Kosovës kashi Serbisë në procesin e dialogu. Të mos plotsoj kushtet, letemi të mos plotsoj kushtet e Serbisë, të vendos kushtet e veta dhe Kosova. Po i ka vendosë dhe Kosova kushtet e veta, kemi pas shtrirje të autoritetit të shtetit Kosovës në pjesën veriore të Kosovës, një shtrirje graduale, por nuk mundet më muhua s'kush që kemi gjatyre viteve kemi pa përparin
është zhavendësuar gjyqësori i Serbisë me gjyqësorin e Kosovës, është zhavendësuar policia e Serbisë me atë të Kosovës. Pra ka pas progres gradual. Asnjë nuk kemi pas të bëjmë me nënshtrim, por kemi pasur të bëjmë me një qasje të matur, të pjekur të Kosovës, karshi jo Serbisë, po partnerve ndërkombëtar, për krasve ndërkombëtar. Ajo që e tha Milajmi më herët, të qasjes së ndërkombëtarve ndaj rajonit, të kërkesave të ndërkombëtarve, karshi Kosovës dhe karshi rajonit, dhe një reagim të matur, të pjekur të Kosovës, karshi këtyre kërkesave dhe pritjeve të bashkisë ndërkombëtare. Pa dash me shfajsu fare bashkisë ndërkombëtare, për shumë bonese që kanë dhe ndërko. Marveshja energjisë elektrike. Po? A është arritur një marveshje? Dhe... Nuk është duke implementuar ajo marveshje. Nuk është praktuar, le temi që donë që nuk është implementuar, po që u arrit, është një merit e qeverisë aktuale, apo? Pa tjetër, dhe askush nuk po e më fërë atë arrit, po e vërtet është që nuk është duke implementuar asë ajo marveshje. Ardian, po Ardian, në cilin vet ka qenë marveshja e në nënshkrume, marveshja për energji, në cilin vet? Është 2013. Në shkuar e vërtet, tash janë marrë vesh për hapat, ose kornizën kohore për ta implementuar një marveshje më të vjetër. Por e vërtet është asë këta hapa për ta implementuar atë marveshje nuk janë duke u zbatuar, për fat keq. Edhe tash para disa ditëve patim një vendim të ri të qeverisë të Kosovës për të ndarë 20 milion euro të reja për të paguar faturat e energjisë elektrike për pjesën veriore të Kosovës. Pra, qeveria Kosovës vazhdon të paguaj për energjinë elektrike të shpenzuar në pjesën veriore të Kosovës, për shkak se ende nuk po implementohet marrëveshja e energjisë. Po kur të filloj të implementohet atëherë? Atëherë implementohet ajo marrëveshje që është arritë më herët, dhe përsëri, nuk kemi të bëjmë pra me nënshtrim. Me ato që e thatë me herët. Dakord, e heqin fjallën në shtrim, ishte lapsusim, që dhe Kosova po vendos kushtet. Kosova vendos... Asnje nuk thash lapsusim juaj. Jo, dakord, nështa ishte e tepërt. Kosova po vendos kushtet. Si Kosova, në këtë prajan me kushtet të barabarta. Kjo reflekton qëndrimin që është jashtë Kosovës për dialogun tani, edhe është lidhet me ato që Milajmi po e qënë që disa ere me atë poetikën, me cilën është interpretuar dialogu deri tani, me një gjutë të kostë Bajram Curit, me në shefjen e kobureve, me ato. Jo, nuk është në shekullin 21, nuk në intereson ajo poetik, në intereson thelbi i marveshjes. Nuk është tu kush për i nështrot kujt, po kush për arin me realizu interesat e veta. Interesat e Kosovës janë të asigurojmë njohjen e Kosovës nga Serbia. Kjo është ajo që është duke munduar, e kjo është ajo që kërkohet pritet nga Kryeministri Kurti. Kjo është pritur nga ajo që të diskutohet sot, edhe kjo pritet të diskutohet në çdo takim të ardhshëm. Jo këto tema tjera. Të këto tema tjera, edhe pse në shikim parë janë teknike, në fakt janë krejtësisht politike. E njëra vetme për të zgjidhur gjitha këto tema tjera, si çështja e targave, energjisë apo cila do tjetër, është që Kosova dhe Serbia ta njohin njëra tjetrën, ashtu siç po kërkojnë edhe që dy president amerikanë. Në fakt, zoti Kurti ka thënë që kjo do të arrihet brenda mandatit tim, apo jo? Shpresojmë. Një marrëveshje e madhe. Atë po e kërkojmë. Po ka gjasa të ndodhë? Atë po e presim. Ka gjasa të ndodhë kjo? Po, në fakt është një momentum shumë i mirë, sidomos përsëri po kthehemi te amerikanët. E përmendi Milajmi emisarin special Escobar si një buldozer, po kemi edhe dy diplomat tjerë të kategorisë sërdan, lirisht mund të themi, amerikan, ambasadori amerikan në Kosovë dhe ambasadori amerikan në Serbi, e të cilët definitivisht kanë krijuar një momentum të ri, e kemi një president amerikan i cili e njeh Kosovën intimisht, edhe është vet i interesuar të shoh progres. Kemi një vit e gjysë, deri sa nuk hymë në zgjedhjet e reja presidenciale në SBA, për të arritur një marveshje finale në mes Kosovës dhe Serbisë. Por, nuk mjaftojme të Amerikanet, duhet të egzistoj edhe vullneti politik në Kosovë, në Serbi, por edhe në BE për të arritur atë marveshje. Zoti Zeka, mendoni se do të ketë një marveshje të madhe brënda mandatit të Albin Kurtit? Une jam shumë i bindur që marveshje, në qovë se do të ketë marveshje, Albin Kurti politikisht brenda Kosovës do jetë i djegur, sepse para prakisht ai duhet pranoj
o me hatër, o me dhunë Asociacionin e Komunave Serbe, të cilin e ka kundërshtu fuqishëm me dhunë, me molotov, me gaz lotësjelës, por që gjithë diplomacia amerikane dhe Brukseli po i thot që duhet ta zbatoni marrëveshjen e Asociacionit të Komunave Serbe, që e nderuar, ky, shikoni, Albin Kurti është 100% si kur tishte klonim i Enver Hoxhës. Vetëm Enver Hoxha e ka kuptu atë GPS-in e trurit shqiptarve, se si mund t'i manipuloj e t'abuzoj pra, pa, më faktoni këtë, ma faktoni se, dakor, dhe ja, kuptova mendimin tuaj për Albin, po, përse, le temi... Jo, edhe une më se faktofsha s'ta fakton askush, sepse ja ta faktoj une, sepse Albin Kurti... Jo, që është klonimi Enver Hoxhës, po fa... Pikërisht akuz... Ja klonim, pra, ja klonim. Klonim është sepse kjo është kundër bashkësisë ndërkombëtare. Sikur Enver Hoxha 24 orë ishte kundër revizionizmit sovjetik dhe social-imperializmit amerikan e anglez. Albin Kurti u ngrit në foltoret parlamentit edhe tha që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po dojnë shtepinë e bardhë në zyren e Trumpit me e coptu Kosovën. Albin, ju po thoni që marveshja për energji në qenë ka një diçka kur dihet që në kohën e presidentit Thaçi është vendos kontroli teritorial për herë të parë kontroli doganor kër i ka që forcë. U arrit në kohën e Albin Kurti, shkoj të po them. Nuk ka, ti po thu po e ke shumë gabim. Unë po them që nuk është arrit, unë jam të të thonë që u arrit në 2013. Unë shkruaj një marveshje në Bruxelles, pra. Unë kësa i referon? Dhe që ti e referosh, po unë po i referohem marveshës 2013 se kjo nuk i ka heq as pika spresje. Edhe marveshja për asociacionin ka qenë në të kaluren. Por, Mira, po pse nuk u nënshkrua atëherë? Ka qenë në nënshkruar, por nuk është zbatu. Po pse nuk u zbatua, sepse këtë po thoni që nuk është zbatuar, kjo është prapë sepse nuk po zbatohet, nuk po implementohet, thatë ju. Okej, unë nënshkrua, por nuk po zbatohet. Atëherë dhe atëherë nuk është zbatuar. Po Albini pra nuk i kalon të nxjerr njerëzit që janë vrarë nëpër rrugët e Kosovës. Ai gazi lotësjellës që na ka bërë horë në gjithë botën. Kush e ka shtyr liberalizimin e vizave? Gazi lotësjellës në parlamentin e Kosovës nga Albin Kurti dhe vetvendosja. Kush i ka nxjerr njerëzit në rrugë me u vrar e me përgjak policinë e Kosovës e me djeg institucionet e shtetit? Albin Kurti me vetvendosjen. Dhe sot Albin Kurti, i cili nuk e ka pranu në atë kohë flamurin, e ka qujtë flamuri Lara Lara, shtetit Kosovës, dhe betimin parlament e ka bo para flamurit Kuqezi, para flamurit Kombëtar, sot i ka arru gjitha të, prandaj po të them është abuzus, është lojtari madh me hipnotizu kategorinë e thjeshtë, sepse ky flet. Ja që ka thotë tash, ne jemi para një presionin ndërkombëtar, edhe për asociacionin do thotë, prandaj nuk kemi qare pa e pranu. Po pse nuk e pranove në 2015-ën, pra, kur unë në shkru? Pse nuk pranove në 2013-ën që Serbë ta pagunin energjinë elektrike, po i le prej vitit 2013, deri në vitin 2022 që ata të mos paguin? Ky, dëgjo, ky këto, këtë farë retorike, idioteske, mund t'ja shes kategorisë që lexon vetëm Facebook. Për shembull, pse po t'isha unë në Bruxelles mesin e gazetarëve, do i thosha, pse pranove me u taku me Stoltenbergun pa flamurin e Kosovës? Një, e dyta, a thosht Albin Kurti që dialogu me Serbinë është prioritet numër 7? A thosht Albin Kurti që unë nuk ulem me Vučićin pa na kërku falje për krimet e vera në Kosovë? Pa i gjithë të pagjeturit, të zhdukurit, pa e bërë këte, pa e bërë këte, ku i ka bo këtë gjera? Prandaj ky është, shikoni në Bibel, edhe në Kuran, për para Zotit, i vetëmi mekatar që është denu, ka qenë gënjeshtar, gënjeshtari. Albin Kurti është nana dhe baba i gjitha gënjeshtrave prej që ka ardhë në pushtet deri me sante që po flasim. Zoti Zeka, po, atëre edhe një opinion, po? Jo, u tha mjaftu, po ndështa që është me rëndësi edhe me pa që në Kosovë po dalon
qëndrimi ndaj qeverisë së Kurtit me një qëndrim që po e shohim në Tiranë, në mediat e Tiranës edhe te komentuesit e ndryshëm në Tiranë. Ka një kritik më në rritje në Kosovë, ka shi qeverisë edhe mu për shkak të atyre që i përmendi edhe Milaimi, pra të disa fjalëve, premtime që i kishte dhënë Zoti Kurti sa ka qenë një sekond, ka një opozit, një kritik në rritje në Tiranë? Ka një kritik në rritje në Tiranë, se ndoshta nuk e... Jo, në Prishtinë. Në Prishtinë, më falni se thash në Prishtinë, në Prishtinë. Mu për shkak se Kurti është duke i shkelur disa prej parimeve që i ka promovuar sa ka qenë opozit dhe tash është duke vepruar në kundërshtim me ato që i ka premtuar sa ka qenë opozit. Kjo na kthen te ajo, a do të ketë guxim që të lëviz vërtet në dialog, në atë që pritet prej ti, marveshjen finale mes Kosovës dhe Serbisë dhe kompromiseve që i kërkon një marveshje e tillë. Kjo është pikpytja kryesore me cilën du të përbalët ma shumë se kush do tjetër vetë kryeministri Kurti, edhe me këta do të agjykojnë mandej edhe votuesit në Kosovë, po pse jo mandej edhe opinioni i gjërë për te Kosovës. E qartë, ju falenderoj shumë, zoti Zeka, zoti Arifaj, falenderit që bëtë pjesë e këti diskutimi në Euronews Albania. Falenderit.